Histori të banumurta misterioze që përshkojnë anë mban botën. Fenomene të veçantë dhe ngjarje të abitshme. Këto mistere kanë shumë vite që ekzistojnë dhe ende mbeten të pasgjitura. Njerëzit zhduken për arsye të ndryshme. Shumica kanë ikur, disa janë mbyer apo vrar, por shumica janë gjetur në fund. Por disa njerëz duket se janë zhdukur pa lënë gjurmë. E disa janë vrarë në mënyra aq perfekte, sa të duket gjithçka si vdekje natyrore. Por kur provat mungojnë, policia dhe shkenca mjekoligjore nuk mundet gjithmonë të zgjidhin krimin, ose të paktën kështu thonë. Kush e vrau njeriun që shpiku makinën me ujë? A vdiq nga shkaqe natyrore, apo dikush e donte të vdekur? Nëse kjo është era e parë për ty në kanalin ton, atëherë ne të urojmë mirë se ardhjen dhe të mirëpresim krahapur. Gjithashtu të ftojmë të klikosh butonin e kuq subscribe me qëllim që të njoftohesh i pari për videot e reja. Historia e Stanley Meyer mori më shumë vëmendje kur ai me siguri vdiq në rrethana misterioze, pasi ideja e tij për qelizën e karburantit të ujit u refuzua. Vdekja e tij përfundimisht u gjykua si një shkak natyror, por shumë besojnë se njerëzit që drejtonin industrinë e naftës dhe gazit ishin përgjegjës për vdekjen e tij. Deri më sot, ka shumë teori konspirative pas vdekjes së tij, si dhe disa kritika ndaj shpikjes së tij. Një javë mbas vdekjes, garazhi i tij u thye dhe makina e tij u vodh, për të mos u parë më kurrë. Stanley Allen Meyer lindi më 24 gusht 1940. Pjesën më të madhe të jetës e kaloi në Ohio. Më vonë, ai u transferua në Grand View, ku ndoqi shkollën e mesme dhe përfundoi arsimin. Megjithëse Meyer ishte një njerëz fetar, ai kishte një entuziazëm për të krijuar diçka të re. Pas diplomimit, ai u bashkua me ushtrinë dhe aplikoi për pak kohë në Universitetin Shtetëror të Ohios. Gjatë jetës së tij, Stanley Meyer zotëronte shumë patenta përfshirë në fushën e bankave, oqeanografisë, monitorimit të zemrës dhe automobilave. Një patent është një formë pronësisë intelektuale që jep pronarit të saj të drejtën ligjore për të përjashtuar të tjerët nga bërja, përdorimi, shitja dhe importimi një shpikjeje për një periudhë kufizuar vitesh, në këmbim të publikimit të një zbulimi publik të mundshëm të shpikjes. Në të gjitha patentat e tij, më e popullarizuara dhe e diskutueshme ishte makina me ujë. Në vitet 60, Meyer shpiku një pajisje që mund të gjeneronte energji nga uji në vend të karburantit të naftës. Meyer e quajti atë qeliz karburanti uji. Në mesin e viteve 70, çmimi i naftës së papërpunuar u trefishua në tregun botëror dhe çmimet e naftës në Shtetet e Bashkuara oriteshin çdo ditë. Për shkak të shpenzimeve të larta në konsumin e karburantit, shitjet e makinave ran në zero. Qeveria amerikane ishte në një presion të madh pasi Arabia Saudite kishte ndërprerë furnizimin me naftë në vend. Prandaj, shumë kompani falimentuan dhe industria amerikane e automobilave mori një goditje të madhe. Gjatë kësaj kohe, Meyer po përpiqet të zhvillonte një makinë të tillë që mund të sillte revolucion në industrinë amerikane të automobilave. Prandaj, ai krijoi një qeliz karburanti që mund të përdorte ujin si lëndë ndjekse në vend të naftës ose benzinës, në një përpjekje për t'i dhënë fund varësisë nga nafta. Metoda e tij ishte e thjeshtë. Uji përbëhet nga dy pjesë hidrogjenit dhe të oksigjenit. Në pajisjen e Meyer, këto dy gjëra u ndanë dhe hidrogjeni u përdorë për të ndezur rrotat, ndërsa oksigjeni i mbetur u lëshua përsëri në atmosferë. Kështu, makina me hidrogjen do të ishte gjithashtu ekomiqësore në krahasim me një makinë karburanti që ka emetime të dëmshme. Kjo është një pamje e sipërme e makinës me ujë. Termocentrali është një motor standard Volkswagen pa modifikime, përveç hidrogjenit në predha. Vini re sistemin EPG të paraprodhimit direkt pas sedilive. Ky proces ishte tashmë i disponueshëm në shkencë me emrin e elektrolizës. Aty ku dekompozimi kimik prodhohet
duke kaluar një rrymë elektrike përmes një lëngu ose tretësire që përmban jone. Nëse lëngu është ujë, atëherë ai do të shpërthejë në oksigjen dhe gaz hidrogjeni. Sidoqoftë, ky proces është më i kushtueshëm, gjë që nuk do të lehtësojë as pak shpenzimet e karburantit. Për më tepër, energjia elektrike është e nevojshme nga një burim i jashtëm, që do të thotë se procesi nuk ia vlen. Por sipas Meyer, pajisja e tij mund të funksionojë pothuajse pas një kosto. Se si është e mundur, është ende një mister i madh. Nëse ky pretendim i Stanley Meyer ishte i vërtet, atëherë shpikja e tij mund të sillte vërtet një revolucion në industrinë amerikane të automobilave, duke kursyer triliona dollar në ekonominë botërore. Përveç kësaj, do zvoglonte kërcënimin e ngrojes globale, duke zvogluar ndotjen e ajrit dhe duke lëshuar oksigjen në atmosferë. Në 1996, Stanley Allen Meyer shpiku një makinë që mund të dëtonte 180 km me një galon ujë. Shpikja e tij mund ndryshonte botën. Kjo ishte makina e parë e mundësuar nga uji. Makina e re me motor hidrogjeni u demonstrua në të gjithë Shtetet e Bashkuara. Në atë kohë, të gjithë ishin kurioz për shpikjen e tij revolucionare me energji elektrike dhe njerëzit u dyndën nga gjithë vendi për të parë një paratë të shkurtër të makinës. Madje doli edhe në kronikën e lajmeve në një kanal televiziv lokal. Por megjithatë, kjo ishte koha kur gjërat morën kthesën për keq. Në intervistën e tij, Meyer pohoi se makina e tij me hidrogjen do të përdorte vetëm 22 gallona, 83 litra ujë për të udhëtuar nga Los Angeles në New York. Dhe kjo është vërtet e pabesueshme të mendosh. Meyer e shiti projektin tek investitorët, të cilët mund të përdornin teknologjinë e tij të ujit. Por gjërat filluan të marrin një kthesë kur Meyer filloi të nxirrte justifikime, kur investitorët donin të ekzaminonin makinën e tij nga një ekspert i quajtur Michael Lockton. Profesor i inxhinierisë në Universitetin e Londrës i konsideroi justifikimet e Meyer si të çal, sa herë që ai donte të shqyrtonte punën e tij. Prandaj, dy investitorët paditën Stanley Meyer. Qeliza e tij e karburantit ujit u ekzaminua më vonë nga tre dëshmimtar ekspert në gjykatë, të cilët zbuluan se nuk ishte asgjë revolucionare në qelizë, dhe se ajo thjesht përdorte elektrolizën konvencionale. Gjykata gjeti se Meyer kishte kryer mashtrim bruto dhe të tmerrshëm dhe urdhëroi atë që t'u paguan të dy investitorve 25.000 dollarë të tyre. A u paguan ato për të nxjerrë Meyer mashtrues? Sidoqoftë, disa ende vlerësuan punën e Meyerit dhe këmngulën se makina e tij me karburant uji ishte një nga shpikjet më të mëdha në botë. Një gjykatës, i quajtur Roger Hurley, ishte një nga ata që besonte se kjo ishte një nga shpikjet e mëdha. Ai tha se nuk do të përfaqësoja dikë që do ta konsideroja si një mashtrues ose një budalla. Ai është djali mirë. Me 21 mars 1998, Stanley dhe vllai i tij ishin në një restorant me dy investitorët belg me potencial. Atyre u servir lëng boronice. Por vetëm pak çaste pasi Meyer piu një glëng, fytyra e tij u zbe dhe ai filloi të shtrëngoi fytin e tij. Më pas vrapoi drejt parkingu duke bërtitur: "Me elmuan, me elmuan." Dhe ra në tokë i vdekur. Kjo ishte deklarata e tij e vdekjes, të paktën kështu tha vllai i tij. Mjeku ligjor dhe policia e qytetit kryen një hetim të thellë, pas së cilit ata dolën në përfundimin se Stanley Meyer vdiq nga shkaqe natyrore. Por a ishte Stanley Meyer një viktimë e komplotit nga njerëzit që drejtonin industrinë e naftës, apo qeveria e donte të vdekur? Shumë njerëz ende besojnë se Stanley Meyer u vra në një komplot. Kjo u bë kryesisht për të shtypur shpikjen e tij revolucionare. Disa pohojnë gjithashtu se arsyeja kryesore pas vdekjes së Meyer ishte shpikja e tij, e cila mori vëmendje të padëshiruar nga figurat e qeverisë. Ai dikur kishte takime të shumta me vizitorë misterioz nga vende të ndryshme. Sipas vllait të Meyer, investitorët belgë dinin për vrasjen e Stanleyt,
sepse ata ishin shumë të qetë kur u njoftuan për vdekjen e ti. As një ngushëllim, as një pyetje, të dy burrat nuk than as një fjalë për vdekjen e ti. Por, çfarë ndodhi me makinën me ujë të Stanley Meyer pas vdekjes së ti? Një javë më vonë, garazhi i ti u thye dhe makina i ti u vodh, për të mos u parë më kur. Thuhet se të gjitha patentat e Meyer kanë skaduar. Shpikët e ti tani janë falas për përdorim publik pas një kufizim ose pagesa të pronësisë. Sidoqoftë, asnjë prodhues makinash nuk ka përdorur ende ndonjë nga punimet e ti. Më vonë, James Robey kishte u lumtuar dhe konsideruar se shpikja e Stanley Meyer ishte e vërtet. A i drejtoj për një kohë Muzeun e Karburandit të Ujit në Kentucky për ndihmuar në tregimin e historisë së shtypur të zhvillimit të teknologjisë së makinës me ujë. A i gjithashtu shkroi një libër me titull Makina me ujë, si ta ktheni ujin në karburant hidrogeni, duke përshkruar historinë 200 vjeçare të zhndërimit të ujit në lëndë ndjekse. Po ju, si mendoni, a ishte rastësi apo natyrore vdekja e Meyer? Dhe pse do donin ta vrisnin? Na i bëni me dije në komentet më poshtë. Ne do të lexojmë çdo koment tuajin. Ti që po shikon këtë video, nëse nuk e bër asgjë të bukur sot, atëherë ky është momenti yt. Bëj subscribe në kanalin ton. Bëj subscribe dhe të garantoj që nuk do të zhgënjehesh, por do të presësh me padurim videon e radhës. Dhe nëse e subscribe, kliko ikonin e ziles që të njoftohesh i pari për çdo video tonën. Faleminderit që na ndoqët. Dëgjohemi në videon tjetër.